Kryetaria e Kuvendit Elisa Spiropali ka vendosur që të thërras më datë 27 gusht mbledhjen e Këshillit të Legjislacionit të Kuvendit për të shqyrtuar vendimin e gjykatës kushtetuese për mandatin e deputetes socialiste Ulta Gjatshka. Vendimi vjen pas kërkesës së opozitës, e cila kërkoi pak ditë më parë mbledhjen e jashtëzakonshme të Kuvendit për të shqyrtuar vendimin e gjykatës kushtetuese. Këshilli i Legjislacionit mbledhet jashtë sesionit parlamentar i cili nis në fillim të muajit të ardhshëm. Gjykata kushtetuese kërkoi nga Kuvendi më 10 korrik që t'i dërgojë asaj vendimin për mandatin e Gjatshkës. Duke reaguar për këtë, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, tha se kryetaria e Kuvendit ka miratuar një urdhër antikushtetues, duke theksuar se kryetaria e Kuvendit ka detyrimin kushtetues të thërrasë sesionin e jashtëzakonshëm të Kuvendit brenda 3 ditëve nga përreqitja e kërkesës së 1/5 të deputetëve. Bardhi shprehet se mbledhja e Këshillit të Legjislacionit, përveç se zvarritja e panevojshme e procedurës për heqjen e mandatit të Ulta Gjatshkës, është konsideruar edhe një procedurë antikushtetuese nga gjykata kushtetuese. Dënoi me forcë standarde një drejtësi për Edi Ramën dhe një drejtësi tjetër për gjithë të tjerët. Në çdo vend demokratik, zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese është i detyrueshëm dhe themeli mbi të cilin ngrihet një shtet ligjor, përfundon Bardhi.